A ty mena, ka një, ka i depozit mave i zëtë me. A jo figu i fjeri. Se filmu me që e bënë në kretarja, ka të filmu me. Automat për dekën? Automat për dekën? Auto. Dhe dhe si e? Si e, si e. Mje? Qa është? Hama e njësë. Largojnë gjithë që ta prejashtë ata. Largojnë. Po zama. Po.